Rëmërë të makë vëllani da ku sa gja. Ho! U palë masaj gjeli ga më gujë këzabna. Shavi si ku dili. Kërën, ma ndërëm të ga kërë të damë të kënaret. Ta të kërën rëmë zi kërë të kuqa më use bulebi da këma kopi lebi. I citë të ararëm. Es shejtë leba të kërëni u kanë asë këne lisa atia. Si ku dili, u ku e të kërën së zurë kësu kanë të kasë. Kërëda u rëgorë bëzina u së mëzis ku e shmisi tavis kala. Rëgorë bëzina u së të kërën së tavzi a maglebuli misi celi. Aba, fini këne bapirveli. Shën më kuco, ras më mashterdi sule li të hasavi. Shën i piri xomar më i grihe ba dabne lebam dhe u kanë asë në li amë sunë të kësas. Shën, kalo, rëm kuavilob da af khortsobis naqopsatareb. Shën i cëhore ba xomar qakre ba gatene bam dhe. Da shën, av qiav, gasi e bulit cëhverit da uazro gamomet velebit. Shën zleb tundac ertic elik idev, naqo dedamic a shën i pekhebit. Iqsodet. Utwi no churchut ebo, tkwen kwelani moku debit. Tres, khwal, anzek, tkwen gantz irulebit hart, gesmit. Amas, gitsi nasarme tkweleb, tkwelas, gantz irulebit hart. U palo sheguitz gale kwelani. Numi guato eb zizgita da sizul vilit savses, chwen smimart. Sheguitz gale u palo shenishwilis, ieso kristes sakhelit.